Isaia, kapitulli 59. Ja, dora e Zotit nuk është tepër e shkurtër për të shpëtuar, as veshi ti nuk është tepër i rënduar për të dëgjuar. Por pavdësit tuaja kanë shkaktuar një ndarje midis jush dhe Perëndis tuaj, dhe mëkatet tuaja kanë bërë të fshihet fytyra e tij për jush, që të mos ju dëgjoj më. Sepse duart tuaja janë ndotur me gjak dhe gishterin tuaj me pavdësi. Buzët tuaja thon gënjeshtra, gjua jote përshpërit çoditje. Askush nuk çel padim me drejtësi, askush nuk e mbron me të vërtetën. Kanë besim të fjalë boshe dhe thonë gënjeshtrën, mendojnë të keqen dhe pjellin pa udhësin. Bëjnë që të çelin vezët e në përkës dhe tjerrin rjeta me rimangash. A i që hanë nga vezët e tyre vdes, dhe nga veza e shtypur, del jashtë një në përkë. Rjetat e tyre nuk do të bëjnë roba, as nuk do të mbulojnë me atë që kanë bërë. Veprat e tyre janë vepra pa udhësie dhe në duart e tyre ka veprime dhune. Këmbët e tyre vrapojnë drejt së keqes dhe shpëtojnë të derdhin gjak të pafaj. Mendimet e tyre janë mendime pa udhësie. Në shtiqet e tyre ka pikëllim dhe shkatërrim. Rrugën e paqes nuk e njohin dhe nuk kanë dëshmëri në rrugët e tyre. I bëjnë dredharake shtiqet e tyre dhe secili që ecën nëpër to nuk njeh paqe. Prandaj dëshmëria është larg nesh dhe drejtësia nuk arrin deri te ne. Prisnim dritën. Por ja që erdhi errësira, prisnim shkëlqimin, por ja që ecim në errësirë. Prekim murin si të verbrit, ecim verbazi sikur të ishim pasy. Pengohemi në mesditë sikur të ishte mëngëtir. Në vende të shëtuara jemi si të vdekur. Ne të gjithë ulërim si arim dhe vazhdojmë të rënkojmë si pëllumbesha. Presim të vinë dëshmëria, por ajo nuk vjen. Shpëtimin, por ajo është larg nesh. Sepse shkeljet tona janë shumuar para te dhe mëkatet tona dëshmojnë kundër nesh. Sepse shkeljet tona në arrinë për para dhe fajet tona e njohim. Duke u rebeluar dhe duke mohuar Zotin, duke mos e ndjekur me Perëndin ton, duke folur për shtypje dhe kryengritje, duke i dhënë dhe duke murmuritur në zemër fjalë të rreme. Ndeshmëria është larguar dhe drejtësia kanë mbetur larg, sepse vërteta nuk ndodhet më në shesh dhe paanësia nuk mund të hyjë në të. Kështu e vërteta është dukur. Dhe ai që të rriqet nga keqja bëhet një prej e lehtë. Zoti e pa këtë dhe i erdhi keq që nuk ka më ndeshmëri. Ai e pa që nuk ishte më asnjë dhe u habit që askush nuk ndërhynte. Atëherë i erdhi në ndihmë krau i tij dhe drejtësia e tij e ka mbajtur. Ai u vesh me drejtësinë si me një parzmore dhe vuri mbi kryet e tij për krenare në shpëtimit. Veshë rrobat e akmarrjes dhe u mbulua me xhelozi si me një mantel. Ai do t'i japë secilit sipas veprave të tij. Tërbimin kundështarëve të ti, shpagimin armiqve të ti, ishujve do t'u jap shpërblim të plot. Kështu do të kenë frikë nga emri Zotit ata nga Perëndimi, prej lavdisë të ti ata nga lindja. Kur kundështari do të visi një lumë i furishëm, fryma e Zotit do të lartoj kundër ti një flamur. Një shpendimtar do të vi në Sion dhe për ata të kthyer nga rebelimi i tyre të Jakobi, thot Zoti. Sa për mua, kjo është beslidhja ime me ata, thot Zoti. Fryma ime është mbi ty dhe fjalet e mia që vuar në gojën tënde nuk do të largohen kurrë nga goja jote, as nga goja pasardhësve të tu, as nga goja pasardhësve të pasardhësve të tu, thot Zoti, tani e përgjithmonë.